Fesa, gratë Dibrane, kudo që të shkosh në zonë, njihen për që e mbajnë rregullin, pastërtin, zonja, do me thënë këndon shtëpia nga duart e tyre. E keni pasur gjithmonë këtë traditë? Dibra e ka pas gjithmonë traditë pastërtin, me thënë drejtën. Edhe mikpritjen, edhe pastërtin e kam pas gjithmonë traditë. Do me thënë, bëhet nami nëse të vjen dikush mysafir edhe nuk ta gjen shtëpinë ashtu si duhet në rregull? Nami bëhet. Po të shte, ta punjë brenda mundësive, po nga çdo familje që të shkojsh pastërtia kula. E kuptoj. Bëhet nami. Bëhet nami, kuptova. Zonja Dibrane kanë goxha pushtet në familje, apo e kam unë gabim? Kanë pushtet, kanë. Sidomos në familjen tonë, ne kemi qenë gjithmonë të barabartë. Edhe ne na marrin pyetje. Po, kush e thot fjalën e fundit, ti apo Sabriu? Ma për vendos dhe vendosi zoti i shtëpisë. Po ti ja i e vendimin, ai vetëm e... Kështu të ma e bëj met. Në disa zona të Shqipërisë ka pasur një, le të themi, thënie që kur nglidheshin burrat në ot për të marrë vendime në darkë, thoshin talent flej dhe nesër ju japin përgjigje. Sigurisht shkonin të flinin me gratë dhe pastaj i jepnin përgjigjen në mëngjes. Ashtu pas ka qenë. Ashtu ka qenë. A ndodhi një gjë nga juve? Nuk e di jo, ne jo. Domethënë me Sabriun e diskuton në darkë. Direkt në darkë. S'ka ma si të fjesh ka gjumë, nuk ka lafë. Nuk ka lafë, nuk diskutohet. Jo. Fesa, ti sa vjeç je? Unë jam 55. Okej, jemi një moshë. Ti e ke jetuar edhe kohën e komunizmit, apo jo? Pa qetër. Qa punë ke bërë në atë kohë, me qa e marrë? Unë mbarova klasën e 8 dhe u martova. Kaq? Kaq. Po sa vjeç ishe? Unë 17 vjeç. 17 vjeç? 17 e gjysma si jam martu. Erdha këtu, jetë shumë të mirë, jetë mirë për shumë të mirë. Jeta shumë e mirë. Do me thënë që atëherë ti me Sabriun edhe... Po, në 37 vjetë, hecim për 38. Po. Shumë mirë. Kështu na shkofshin fëmijët ne. Shiko, vazhdon ta duash Sabriun si atëherë. Patjetër, ma shumë bile të... Ma shumë e se ta jem bëshok. Atëherë kishe ma shumë. Jo trisim fëmijët, jo kishte hyrje dalje ma shumë, të shte hyrje dalje kapë, të hëne u marim blek. Shiko, e zgjodhe ti Sabriun apo Sabriu ty? Ne... Kujt i shkoj syri parit? Të dive. Të dive? Po, thuaj njëri se se bënami. Të dive se... Po faktikisht baba ka qenë autori kryesor, baba i Sabriut. Baba i Sabriut? Po. Do me thënë, u martove... A me cucon këm qënë e re atëhere. Pyetja shumë e thjeshtë. A u martove me dashuria me mblesëri? Jo, me shkojtësi, me mblesëri. Me shkojtësi. Po, pa Po, qetë. për dasht e deshe? Po ishim pa në herë ke motrat. Po, jeste dëmër është këshu. Ishit pa në herë në trallë, pastaj... A në ma u bëheli. Natën e dasmës u pa ta ma? Pa qetër. Natën e dasmës? Natën e dasmës. E marrë. Imi taku para, oj cuc. Imi taku para se ka pas qënë pak si liri i masu u hap. Një dhja 3 herë, se Sabriu kërimi fejun e ka qenë ushtarë. Pastaj drejt e nuset i këtu? Po, pastaj drejt e nuse. Dijet gatuaj kur erdhe? Shumë pak. Isha kalamaj cuc, 17 vjeç. Kush të mësot gatuaj apo? Nana. Nana këtu. Nana është... Nana e Sabriut, po. Jo vjehër sa shumë lërkë. Shumë? Nanë, po. Ti i thu nanë? Nanë. Kështu është zakoni në këtë zonë, apo e bëm vetëm ti? Jo, mi se gjithë shu. Gjithë kështu i thonë nana? Nana të heka del hall, mami.